Situata me disa në vend me gjithë hapat e ndërmarra gjatë dekadës fundit në aspektin ligjor dhe institucional vazhdon të jetë jo ajo që dëshirojmë të gjithë. Ne jemi të vetëdijshëm se problematika mjedisore në vend është rezultat i akumulimit problemeve të krijuar në vite dhe problemeve aktuale të ditës. Zgjidhja e problematikave mjedisore në vend, trajtimi i tyre nga pikpamja ligjore, institucionale dhe financiare ka nevojë që të vlerësohet dhe trajtohet me përparësi krahas problemeve të tjera ekonomike dhe sociale që ka vendi. Partia Agrare Ambientaliste në kushtet aktuale të përfaqësimit në parlament dhe këshillat vendore është e angazhuar për të trajtuar çështjet e mjedisit me forcën dhe seriozitetin e duhur. Partia Agrare Ambientaliste vlerëson shumë zgjerimin e bashkëpunimit me ju, pasi nëpërmjet një bashkëpunimi intensiv me ju dhe çdo shoqatë tjetër që lidhet me mjedisin do të mundemi që së bashku të ndikojmë në politikbërjen dhe vendimarrjen për mjedisin në Shqipëri. Ne jemi të mendimit që organizatat ambientaliste janë një faktor i pazëvendësueshëm. Ata janë avokati i mbrojtjes së mjedisit dhe shprehem gatishmërinë tonë të bashkëndojmë punën me ju me qëllim që së bashku të ushtojmë ndikimin tonë për fuqizimin tuaj si organizata, për përfshirjen tuaj në procesin e planifikimit, monitorimit, vendimarrjes dhe zbatimit të politikave. Unë mendoj që ne të bëjmë punën që na takon, pra të bëjmë me ato që dimë të bëjmë, për të përcjellim zërin e specialistëve në mënyrë që të kemi mundësi që zëri i specialistëve dhe juaj të shkojnë në vendimarrje, sepse ne kemi një deputet parlament shqiptar aktualisht, pra nëpërmjet këtyre që kemi në Këshillin Bashkiak, edhe zërit në parlament, të mundemi që të jemi zëri juaj. Nuk themi që ne si parti t'ju asimilojmë ju në mënyrë që nëpërmjet jush të përfitojmë, si gjithmonë të konvertohen në vota. Përkundrazi, e kemi ne për detyrë të plotësojmë ato detyre që kemi vënë vetes. Dhe mendoj që detyret tona personale janë akoma më mirë nëse ne bashkëfrendojmë dhe bashkëpunojmë me ju. Ju garantoj për një gjë, për këtë të paktën nuk çdoj në herë, sepse marrëdhëniet e mia në jetë të tilla kanë qenë që nuk ditë gënjej dhe mbaj marrëdhënie shumë sinqerta me bashkëpunëtorët. Jeni sigurt ju që çdo hap problem që keni, jo tu i personal, po ajo që ju thret ju, sepse jeni zadali, për shembull këtu ka një herë si s'po përmend me emër se që ka një jetë të tërë që dalin nëpër ekrane dhe bëjnë kauza me gjithë shpirtin. Në fund fundit, po ti shohësh, janë njerëz thjesht, nuk kanë përfituar asgjë nga kjo punë dhe gjëja më e madhe që përfitojnë është kur arrin një sukses në kauzën e tyre. Ne do mundohemi që së bashku ju të arrini këtë lloj suksesesh. Pikërisht rolin tuaj të pazëvendësueshëm, rolin e organizatave, të aktivistëve, shoqatave ambientaliste që keni në lidhje me vlerësimin real të gjendjes mjedisit në Shqipëri, apo edhe me sugjerimet dhe përmirësimet dhe rekomandimet që keni për përmirësimin e kësaj situate, ne mendojmë që kjo tryezë do duhet të mbledhë e të hedhë nga ju, nga ana juaj, mendimet konkrete, reale, në mënyrë të pavarur për të na shërbyer ne, për të shërbyer Shqipërisë për përmirësimin e ndeshjes mjedisit. Mjedisi ka nxjerr individualitete, ku shumica të cilëve janë në tavolinë. Por nga ana tjetër ne kemi nevojë që këto individualitete që janë bërë sot personalitete në fushën ekologjike apo të mjedisit, ka ardhur koha që mos janë zë të shkëputur, mos janë veç e veç, po ka ardhur koha për qënë edhe bashk, edhe veç e veç, se cili në individualitetin e vetë, por edhe bashk. E shoqëria civile apo mjedisore diti për gjërat, por nuk i qonë tot deri në fund. Dhe këtu është ajo që ne po keq kuptohemi me njëri tjetrin. Pse hyn politika, po do hyj se zbon, sepse është i zjell. Ai politikan. Në rastin konkret neve kemi një politikan, siç është zoti Duka në parlament. Dhe nuk kemi ditur të në kuptimin e mirë, ta përdorin, ta shfrytëzojnë. Ndërkohë që ka politikan tjerë mjedisor, po që nuk dalin dot nga vatha e partisë. Në neshtje të thotë diçka deri këtu, thotë mbroje Valbonën thotë. Kaq. Po ta bëjmë bashkë, jo. Atë sa duan këta deputet ta njerëz që janë në parlament edhe nuk dalin dot nga ajo qurma, nga korniza e partisë. Prandaj ne u mendoj që ka ardhur koha që tregojmë veten, bënda një aleancë. Për momentin shumë mirë doja edhe parti organizuar. Ne sot kemi formuar ose jemi në kushtet me zotin Agron, kemi formuar një forum ekologjik mbarkombëtar nga Preshevë, Kosovë, Malzi, Maqedoninë dhe Shqipëri. Besoj që ne jemi këtu në tavolinë dur, marë parasysh që zoti Duka është deputet dhe Shqipëria është një republikë parlamentare dhe shumë prej vendimeve që prekin mjedisin, merren pikërisht në parlament. Atëherë, ne kuptojmë diskutimin e prioriteteve në zhvillimin e një vendi,
Po kjo nuk do thotë që midhësorët janë kundër zhvillimit. Sepse shpeshherë interpretohet sikur se midhësorët janë kundër zhvillimit. S'është as pak e vërtetë. Mjaftojnë të qëndrojmë aty shtyllave që ka përcaktuar legjislacioni. Dhe këtu do të kishim nevojë që ne të kishim një lloj respekti nga politika për shtyllat që ajo vetë ka ndërtuar, kryesisht në legjislacionin mjedisor, që është këshillimi i publikut, sot për sot kryhet në mënyrë përgjithsisht fiktive, për ashto projektet e mëdha që vijnë nga jashtë e që kanë financime të huaja ku kërkohen vërtet standarde mjedisore, gjithë projektet e tjera në Shqipëri zhvillohen me një konsultim publik fiktiv. Dhe të cilat përfundojnë pastaj me vlerësime ndikimi mjedisi që janë fiktive dhe me lejmë mjedisi që nuk përkojnë fare me atë çfarë ndodh në teren. Unë e vlerësoj këtë lloj ftese që bën partia juaj shoqërisë civile dhe mendoj se është një hap i vërtet i mirë për të përgëzuar. Dhe desha të përmend pak histori që mjedisi si politik ka qenë që në pas viteve 90. Kujtojmë partitë e para ekologjike, partinë e Blerët, pastaj partinë agrare, e cila u përmirësua duke qenë edhe ambientaliste. Pra, mjedisi është një politikë e ndjekur, e kërkuar vazhdimisht edhe nga politikanët, sepse e ka kërkuar shoqëria. Dhe këtu nuk flitet thjesht tashmë sot për një politikë që të mbrojmë një park, apo të mbrojmë një rrugë, apo Blerët e tjera. Këtu diskutohet për një politikë zhvillimi, për një ekonomi të re zhvillimi, dhe për një përgjegjësi ndaj shoqërisë, ndaj globit tonë, ndaj ecurisë dhe arritjeve të ekonomisë. Do me thënë, në qofë se shifet politika mjedisore si më efektive, atëhere pikrisht këtu e ka suksesin, se është më e mirë ekonomikisht. Dhe në këtë aspekt, të gjitha partitë ndoshta e përmendin dhe shumë partitë të tjera kanë bërë takime me shoqata edhe më parë, edhe Partia Socialiste, edhe Partia Demokratike, kryesoret, i kanë thirrur shoqatat. Kanë pasqyruar sa gjëra në programet e tyre. Por problemi i zhvillimit gjithmonë kur merr një parti qeverinë kthehet në një problem emergjent, shumë praktik dhe shifet zhvillimit duke prerë pyjet au burra të zhvillohemi shpejt dhe duke shkatruar mjedisin dhe duke sjellë një borxh të madh pasaj ekonomik. Ky lloj zhvillimi ose ky lloj frymë të zhvillimit që s'është në duket një zhvillim që respekton mjedisin e të gjitha partitë e kanë këtë po ta shifnin program, por në realitet zhvillimi bëhet në kurrizë të mjedisit sepse duan që të pasurohen shpejt, qoftë si individ, por edhe si qeveri duan që të realizojnë shpejt ato detyrime dhe kjo prapë bëhet në kurrizë të mjedisit dhe të gjitha këto kthehen pasaj në praktik në një zhvillim jo mjedisor ose atë që ne shpesh e quajmë në një zhvillim jo të qëndrueshëm. Do ishte një lajm shumë i gëzueshëm që të gjithë ta kuptojmë si shqiptar që gjatë këtyre 25 vite të zhvillimit kaotik do të thoja unë, gjithmonë në dëm të mjedisit, Shqipëria një herë për gjithmonë të shkëputet nga kjo politikë agresive, do thoja me natyrën dhe në një luftë të ashpër me natyrën, sepse shoqëria shqiptare ka nevojë për zhvillim dhe zhvillimi i një shoqërie, i një kombi, i një shteti duhet bëhet vetëm në paqe me natyrën. Pa diskutim që të gjithë këto bisedat janë produktive, mendimet nga ekspertët, specialistët e mjedisit. Unë nuk jam specialist mjedisi, kam shërbyer dikur dhe kam bashkëpunuar me ambientalist dhe pa diskutim që ne kemi shembuj të jashtëzakonshëm në të gjithë Europën që fatkeqësisht i mungon sot Shqipërisë. Ajo që i mungon sot Shqipërisë është një grup parlamentar i fuqishëm në parlament, sepse nuk mund bëhet një ndryshim i madh në mentalitet radh par, politik, social, kulturor, ambiental, nëse në Republikën e Shqipërisë nuk do të kemi një grup parlamentar të fuqishëm për të bërë politikat zhvillimore të një shteti, të një shoqërie. Shqipëria, mendoj unë, sot ka më shumë nevojë se kur që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, Partia Agrare Ambientaliste të ketë grupin e vet parlamentar dhe në këtë mënyrë do të diktojë politikat zhvillimore të dobishme në interes të qytetarëve
të Republikës së Shqipërisë. Pra, për këtë arsye ju përshëndes edhe një herë dhe ju përgëzoj që të gjithë ju, ambientalistët, me shumë respekt nga profesor Sazanguri dhe gjithë tjerët, jeni të gatshëm të vëni një aleancë me Partinë Agrare Ambientaliste për të fuqizuar këtë parti politike, po jo vetëm, për të fuqizuar edhe zhvillimin i cili deri më sot është kaotik në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit.